katër shenja që ju tregojnë se keni një njeri të keq dhe largohuni urgjent nga ai. Këto janë shenja që keni të bëni me një mashkull mashtrues dhe ju duhet t'i qëndroni sa më larg. Nëse mashkulli që keni përball irritohet shpesh dhe nuk kënaqet asnjëherë me ju dhe ju kthen fjalën ju përqesh apo dhe ju ofendon, këtë njeri duhet ta shmangni nga jeta juaj. Nëse ai ju lë një takim dhe nuk vjen dhe shkon të pi kafe me shokët dhe ju lë që të prisni, dhe këtë mashkull largoheni nga jeta juaj. Një shprehje popullore thot: "Koha duket që në mëngjes." Nëse ai përpiqet që t'ju ndryshojë mënyrën e të menduarit të jetës tuaj dhe çdo gjë që keni arritur në jetën tuaj, as këtij njeriu mos ju afroni, sepse ai do që ju t'i bindeni gjithmonë atij. Nëse ai nuk ju respekton për asgjë dhe ju ndërpret fjalën gjithmonë, dhe për këtë njeriu duhet të qëndroni sa më larg. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.